Qytetarët para se të votonin. Sot, kemi një qeveri e cila me banda, me para krimi dhe droge, blen 10 mijëra, 100 mijëra vota. Por, sot, ne jemi më të vendosur se kur për këtë betejë. Revolucioni ynë, pas rikthimit të lirisë brenda Partisë Demokratike, votës së lirë para brenda Partisë Demokratike, do u rikthejnë shqiptarëve votën e lirë dhe nuk ka forcë në botë që të na pengojnë. Demokratë e demokratë, ky është misioni ynë. Ne jemi dhe do mbetemi njerëz të lirisë. Ne jemi dhe do mbetemi luftarë të lirisë. Ne do ecim përpara me moton, jetën e japim, votën nuk e japim. Askush nuk do mund luajmë më me votën e shqiptarëve. Pse po ikin shqiptarët? Pse po braktisin Shqiprin? Pse po braktisin Kavajn? Sepse vrasje e votës vret shpresën. Sepse nuk ka besim Bravo, nuk ka besim tek Liria. Se po nuk ka votë, nuk ka drejtësi. Sepse po nuk ka votë të lirë, nuk ka liri. Sepse po nuk ka votë të lirë, nuk ka respekt. Nuk ka dignitet. Nuk ka perspektiv, nuk ka të ardhme. Ndaj dhe ne zgjodhëm qytetarët tanë me votën e lirë. Imaginoni se si janë ata që dalin nga shpella. Ata që dalin nga shpella. Që jemron Edi Rama me byron e ti politike mbi bazën e shfetit. Të diktatit e krimit, mbi bazën e parave që paguin, parave që mbledhin nga droga dhe krimi. Kukullat të mjerimit, kandidat të tjerë, këthe e bëm, hapin tjetë dhe bëjmë ne. Ne do bëjmë që shqiptarët votojnë të lirë, na edhe këthe për vjetor të apërdorim, për një betim solemn, që do të japim vendin që meriton cili do, që guxoj të luaj me votën e shqiptarëve. Sot,